Në një kohë kur kompanitë koncesionare që operojnë në fushën e hidrokarbureve prej vitesh i shmangen tatim fitimit në buxhet me argumentin e shpenzimeve të larta, qeveria me mbështetjen edhe të Departamentit Amerikan të Shtetit do të angazhohet për gjetjen e një regjimi më të sakt fiskal. Pasuritë e naftës dhe gazit shpeshherë janë dhe burim konfliktesh kontraktore. Shpeshherë ku ka naftë dhe gaz ka dhe përplasje me qeverisë dhe kontraktorëve privat. Edhe ne kemi qenë dëshmitar i atyre përpjekjeve modeste që kemi bërë dhe konflikteve juridike që kemi krijuar me kompaninë. Por është momenti që ne të mendojmë për te eksperiencës sonë të shkurtër në këtë drejtim. Është momenti që të hartojmë dhe një kuadër më të mirë fiskal dhe rregullator, pse jo të ndryshojmë dhe modelet tona të kontratave. Modelet tona të kontratave janë bazuar tek risku i transferohet kryesisht shtetit. Çfarë do thotë me këtë? Që të gjithë risku në investimit mbulohet nga të ardhurat e pritshme të shtetit. Gjiknuri tha se nuk do të preken kontratat ekzistuese, por do të gjendet një formulë për të zhvilluar këtë sektor, por edhe kompanitë paguajnë detyrimet që u takojnë. Formula e re fiskale do të caktohet edhe me mbështetjen dhe konsulencën e Departamentit Amerikan të Tregtisë.